Në qerdhen e fëmijëve në Tetov, gjatë ditës e sotme është realizuar një projekt trajnim për edukatorët dhe prindrit e fëmijëve parashkollor. Ky projekt realizohet nga organizata Linka Cross, një organizat kjo që merret me zhvillimin e sistemit të shëndetësisë, sistemit të bizneseve dhe zhvillimin e sistemit arsimor. Ky projekt që zbatohet në qerdhet e 5 qyteteve të Maqedonisë, ka për qëllim që të trajnojë edukatorët e kopshteve dhe prindrit se si të ofrojnë ndihmën e parë tek fëmijët në situata emergjente, deklaroi për televizionin Koha David Hapson, koordinatori i projektit. Jemi një organizatë për zhvillim, punojmë me tre sektor, zhvillimin e sistemet shëndetësisë edhe të bizneseve, gjithashtu punojmë për zhvillimin e sistemet arsimtare. Ky iniciativë për trajnimin e ndihmës së parë u zhvillua në Shkup me një drejtor të kopshtit në Shkup që na kishte kërkuar ndihmë për të bërë një trajnim për trajnimin e stafit të saj. Edhe në bashkëpunim me Spitalin e Fëmijëve në Shkup u realizua këtë kurs për trajnimin e kopshteve në Maqedoni. Kemi bashkëpunuar bashkë me ambasadën e Shqipërisë për këtë projekt, edhe tash zhgjirohet në 5 qytet në Maqedoni, edhe Tetov është një nga qytetet. Doloreza Jank, njëra nga trajnuesit e këtij projekt trajnimi, deklaroi se ky projekt është tejet i rëndësishëm si për edukatorët e kopshteve të fëmijëve, po ashtu edhe për prindrit, për arsye se ju mëson atyre se si të përkujdesen, reagojnë për fëmijët në raste emergjente. Ky trajnim është shumë i rëndësishëm për dhënien e ndihmës së parë nga ana e edukatorëve, mësuesve që punojnë në këto institucione. Është një projekt që është ndërmarr dhe që po ndërmerret në 5 qytete më të mëdha të Maqedonisë. Është bërë në Shkup, në Gosivar ka qenë i dyti dhe tani në Tetov. Unë jam mjeke nga Shqipëria dhe jam e autorizuar për të dhënë këtë trajnim të ndihmës së parë dhe për t'i pajisur mësuesit, por edhe prindrit, sepse këtu nuk ka vetëm mësues apo kujdestar të fëmijëve, por edhe prindër që janë të interesuar për të dëgjuar se çfarë duhet të bëjnë në situatat qoftë nga ato më seriozet, emergjente, kur duhet të lajmërojnë ndihmën e parë, ndihmën e shpejtë për të ardhur, apo dhe situata ose gjëra më pak serioze si mund të qoftë të kujdesen për një plagë, për një dëmtim të vogël tek fëmia. Përndryshe, ky projekt që organizohet nga organizata Linka Cross zbatohet në 5 qytetet më të mëdha të Maqedonisë, përfshirë këtu edhe Tetovën, dhe mbështetet edhe nga ambasada e Zvicrës.